Ardioanen e kemi në kryeqytet, do të ansjell një lidhje direkte për ndër të 70 vjetorit themelimit të arkivës së Kosovës, feston sot 70 vjetorin dhe do të kemi në lidhje zotri Bedri Zymbera e drejtues i arkivit Kosovës. E kaloj me një herë linjen tek te Ardian. Mirë ngjesi Shqipe për juve dhe gjithë miqtë e Klan Kosovës. Sot kemi ardhur në agjencionin shtetëror të arkivave, këtu pranë vetes kam edhe kryeshefin ekzekutiv të këtij agjencioni, me cilin do të bisedojmë në lidhje me normal kuptohet me agjencionin shtetëror të arkivave, por edhe me për 70 vjetorin dhe ato planet të cilat i kanë për të festuar 70 vjetorin e këtij institucioni. Zotëri Zybera, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi dhe përshëndetje për shikuesit e Klan Kosovës. Përshëndetje në emrin tim, po edhe gjithë institucionit të arkivës, se sot festojmë 70 vjetorin dhe ju falenderoj juve që si ekip keni ardhë që këtë intervistë të bëjmë në mjediset e arkivit Kosovës. Ju falenderit. Zotëri Zyberaj, çka konkretisht është agjencioni shtetëror i arkivave për shikues të Klanit? Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës është institucioni përgjegjës kryesor për rregullimin e veprimtarisë arkivore dhe në bazë të ligjit është institucioni përgjegjës për mbledhjen, grumbullimin, ruajtjen, klasifikimin, sistemimin, mbrojtjen dhe dhënien për shfrytëzim të gjithë materialit arkivor i cili prodhohet nga institucionet tona, pra qoftë i cili prodhohet tani i kohës kontemporane, pra i materiali që është i institucioneve që prodhohet që vazhdimisht në sajtë veprimtarisë tyre, qoftë pjesa tjetër që është trashëgimi e hershme, pra sepse këtu në mjediset tona, përkatësisht në vendruajtjen tonë, ne kemi dokumentacion, kemi dokumente të cilat kanë jetë gjatësi shumë të madhe, për shembull, dhe shkojnë 200, 300, 400 vjetë, pas ta kemi edhe dërshkrime që shkojnë deri në 600 vjetë, që janë të kësë dërshkrime originale, pra, dhe dokumente originale që janë të kësaj hapsire, nuk janë të marrura, se ne mund kemi dokumente edhe para një, më vjetra se 600 vjetë. Po dokumente që janë përdhur në këtë hapsirë, dhe më thënë, edhe dërshkrimi, ne kemi, më të dërshkrimi në pare kemi të vitit 1437, ndërsa dokumentin e parë e kemi të vitit 1608, që është vakëfnameja e Mehmet Pash Kaçanikut, ndërsa dërshkrimi parë është një fjallor në gjuhën osmane, fjallor arabisht, persisht, pra, dhe kryesisht, dëshkrimet dhe dokumentet e para luftës së dytë botërore, kryesisht janë dokumente në gjuhën osmane, pastaj më pak në gjuhën arabe, në gjuhën turke e kështu me radhë. I bie që ky është ky agjencion është një thesar i trashëgimisë kulturore, të themi më thjesht gjëra të cilat shkruhen apo vendosen vite më herët mundemi me gjetë këtu. Po, sigurisht, pse ka për detyrë Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës që atë dokumentacion pasi ta përpunoj, pasi ta rregulloj dhe ta mbroj dhe sepse ne përveç tjerave ne bëjmë edhe shërimin e dokumentacionit se ka dokumente, ka dërshkrime të cilat për shkak të kohës janë mjaft të dëmtuara. Pra dhe ne kemi një sektor të veçantë i cili bën shërimin dhe bën restaurimin e po thuaj e kthen në gjendjen fillestare që ka qenë pra kur e bën. Dhe pastaj këto i ofrohen për shërbim të gjithë të interesuarve dhe arkivat pra e ruajnë atë kujtesën, memorien e përgjithshme të një vendi, të një shteti, të një populli dhe duke ruajt këte pra në të njëjtën kohë janë një pjesë e rëndësishme e memorjes së përgjithshme të gjithë njerëzimit dhe kur them këte unë kam parasysh se njerë në televizionin tuaj kur isha misafir në studio, unë kam sjellë edhe 4 ungjillshin i cili gjendet të Korçës, i cili gjendet në arkivin e Shqipërisë, pra pastaj kemi kodikët e Beratit dhe në atë ras për të thënë që neve nga një herë pasuria jonë si kur na humë parash syve dhe na duket si kur ne s'kemi asgjë, po në fakt historia e njerëzimit
sot nuk mund shkruhet pa ju drejtue arkivave shqiptare. Në këtë rast, sepse i kemi kodit këtë beratit që janë një pasuri, që sot ka, i ka marë UNESCO edhe pasuri botërore, se UNESCO i ka marë në nëmbrojtje, dhe pa ju referu do më hanasaj pasurie, nuk mund të shkruhet historia e njerëzimit në përgjësi. Dhe në këtë kontekst të isha të thëmë që ne... Këto arkivat, pastaj bëhen, janë pjesë e një tërsie më të madhe. Dhe ne duhet jemi të kujdesshëm, unë shfrytëzoj rastin që përveç institucionet të cilat janë të obliguara ligjërisht, të sjellin dokumentet kur maturohen, pra kur bëjnë moshën 30 vjeçare, të sjellin në arkiv që t'i ruajmë ato dhe t'i mbrojmë ne si institucion edhe t'u ofrojmë të tjerve, për shfrytëzim pastaj, unë shfrytëzoj rastin që edhe personaliteteve të ndryshme të cilat janë me peshë për kulturën, për shkencën, për arsimin tonë, pra, të binë, të vinë në agjencinë shtetërore të arkivave të Kosovës, të binë fondin e tyre që e kanë personal, të bëjmë pra ne të formojmë koleksione personale, koleksionet veçanta në emrin e tyre dhe këtu marrin pastaj, është e drejta atyre të caktojnë kohën se sa s'mund të jepen për shfrytëzim të tjerëve, por që të mos nëmbetin të mbesin të shpëndara. Dhe kjo është një domosdoshmëri në këtë 70 vjetor, unë shfrytëzoj rastin edhe një herë që t'ju bëj thirrje të gjitha personaliteteve, ato dokumente që pak a shumë i pengojnë në mjedisin ku i jetojnë ata në shtëpinë e tyre, në banesën e tyre, të edhe të krijojnë hapësirë më të madhe, pra, për një komoditet më të mirë, por në të njëjtën kohë, atë që kanë krijuar gjatë jetës së tyre ta binë këtu, sepse ajo është për ne është pasuri e përgjithshme dhe vetëm duke qenë në arkiv ajo ju ofrohet pra edhe të interesuarve të tjerë më vonë, pra, siç e parashikojnë ose siç duan ata që t'ju jepet për shfrytëzim të tjerëve. Zotri Zyberaj, edhe një pyetje për fund. Me qenë se sot është 70 vjetori i këtij i agjencisë shtetërore të arkivave, si planifikoni që të festohet ky 70 vjetor, cilat do jenë aktivitetet e kësaj agjencie? Po, ne kemi pa një varg aktivitetesh për ta shënuar 70 vjetorin e themelimit të arkivit Kosovës, mase mund të adinim base jo, arkivi i Kosovës është themeluar me 20 mars të vitit 1951 me një vendim të këshillit të atëhershëm popullor pra, dhe është quajt arkivi shtetnuar i Prishtinës, pastaj gjatë rrugëtimit vetë prej asaj kohë ka ndryshuar emrin, ka qenë arkivi i Kosovës, pastaj më vonë është bot drejtoria e arkivave të Kosovës dhe emrin që ka sot e ka prej vitit 2007, pra Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës, që festojmë pra 70 vjetorin në ditën e sotme, fillojmë aktivitetet. Aktiviteti parë është që në mjediset e kolegjit AB, përkatësisht në teatrin Faruk Begolli të këti kolegji, në ora 11 mbajmë Akademin Solemne, ku janë tëftuar të marrin pjesë përveç drejtuesve të institucioneve shkencore, kulturore, pra arsimore, edhe drejtues të institucioneve vendore, shtetërore, pra. Pastaj janë tëftuar edhe misafir nga Shqipëria, nga Maqedonia, nga Malizi, do të vinë drejtues të arkivave të këtyre dy vendeve, janë tëftuar edhe nga Malizi, pastaj janë tëftuar edhe personalitetet të ndryshme dhe ditën e nesërme, pra të martën, në mjediset e arkivit këtu do të bëjmë promovimin e një libri të përgatitur nga një punëtoria doktor Hatixha Ahmeti, që është zyrtare në arkiv, është përkthim i librit të Tahir Sezenit, që ka qenë një ekspert i arkivistikës turk, dhe ai para disa kohësh ka botue një libër mjaft voluminoz me emrat e vendeve të në gjithë hapësirën në cilët është rinj perandoria osmane. Pra, e ku janë përfshije edhe emrat e vendbanimeve të ish vilajeteve shqiptare, pra, dhe kjo zyrtarja jonë e ka përgatitur duke e marrë vetëm atë pjesë të emratëve të vendeve, se si janë shqiptue, pra në gjuhën në atë kohë, dhe duke i marrë vetëm emrat e vendeve të vilajeteve shqiptare dhe disa vendbanimeve të përreth
këtyre pra, për rreth hapësirës së këtyre vilajeteve, pa u zgjeruar më të tje, dhe ne për ta shënuar pra edhe për t'ia ofruar hulumtuesve të ndryshëm për t'ia lehtësuar punën, pra do ta bëjmë pra e kemi bënë botimin e këtij libri, të cilin do ta promovojmë nesër, gjithashtu nesër do të hapim edhe ekspozitën 70 vjet arkiv, pra ekspozitë e cila për tematik ka disa të dhëna, pra prej momentit të themelimit dhe disa kemi disa pamje, pra disa pano janë të edhe me dokumentet më të vjetra, pastaj me dorëshkrimet më të vjetra, pra se që pasuri ka thesari që mbron pra Agjencia Shtetërore e Arkivave të Kosovës, dhe me këto dy aktivitete që do t'i shënojmë ditën e nesërme, fillon edhe java e arkivit të hapur, që është një vëmëtari e përheshme, vjetore, pra gjithmonë, pra mbat dhe gjatë javës së hapur, pra të gjithë të interesuarit, qytetarët, nxënësit, studentët, mund të vinë dhe të bëjnë, të vizitojnë arkivin, të shohin pra në mjediset të ndryshme, të hynë se cilat janë punët dhe që segmentet e këte arkive pra kanë vepëndarit saktura që janë në funksion pra të kryerës e misionit që ka Agjencia Shtetërore Arkiveve të Kosovës. Zotri Zybera, ishte kënaqësi, ju falënderit, urime dhe shumë fat në punë. Edhe ne ju falenderojmë juve, dëshirojmë sukses e pa që një ditë të mbarë, pavarësisht se në ka zbardhë kjo bora e fund marsit. Falenderit. Shqipe, kjo pra ishte intervista me kryeshefin ekzekutiv të Agjencisë Shtetërore të Arkivave, ku shpjeguam se që është kjo agjenci, po ashtu folëm për 70 vjetorin e kësaj agjencisë, cili përkon me datën e sotme, dhe treguam po ashtu edhe aktivitetet të cilat do të mbizotrojnë sot saj përket kësaj agjencie, por edhe në ditën e nesërme të cilat do vazhdojnë. Për më tutje, lidhja për ju në studion.